Është momenti që të ndalemi pak tek transporti publik. Një transport publik i cili sigurisht ju të çon nga një qytet në një qytet tjetër, por jo vetëm, edhe këtu brenda përbrenda Tiranës apo edhe në pika të ndryshme mund të jetë një lidhje që bëhet me Tiranë-Durrës, me aeroportin. Dhe po e diskutonin në fakt edhe pjesën e aeroportit që është i rëndësishëm për shkak të trafikut që shkaktohet dhe ne her pas here kemi komentuar në Good Morning Albanias. Megjithatë, duam që të ndalemi pak tek eksperjenca që kolegja jon Elis Taylor në fakt ka bërë me vajzën e saj Dea në një udhtim i cili sigurisht ka përdorur trenin, ka përdorur autobusin, ka shkuar nga një qytet në një qytet tjetër, të huaj të cilët ajo ka takuar, shqiptarët që gjithashtu ajo ka takuar, pra ka qenë një eksperiencë shumë interesante. Dhe këtë jo kushdo e ka marrë përsipër për ta bërë si eksperiencë, ndoshta edhe për t'i treguar Dea diçka, por edhe nga ana tjetër për të kuptuar se si funksionon këtu tek ne. Ne duam ta diskutojmë me disa të ftuar, kemi dhe të ftuarin në studio Konstantin Foni, kryetari i Shoqatës së Transportit të Qytetas. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Kosa, mirëmëngjes. Dhe Elis Taylor, gazetaria jonë Euronews Albania, e cila do të është në lidhje me ne. Mirëmëngjes. Por Elis, mirëmëngjes. Bashkë me Dean Flori. Bashkë me Dean. Mirëmëngjes Dea, mirëmëngjes. E përshëndesim dhe Dean. Do japim pak videon tënde, pra është video e Elis Taylor që ajo ka ndarë edhe në rrjetet sociale në lidhje me gjithë këtë eksperiencë dhe ndalemi për ta diskutuar. Just got back from a road trip around northern Albania with my daughter. We travelled using exclusively public transport. So we went with bus from Tirana to Tripoja, and then with the ferry from Tripoja to Vajdeas, then the bus to Shkodra, the bus to Durres, and then the train from Durres to Elbasan, and then back to Tirana again. All of the buses were air conditioned, some better than others, but they all had aircon. Some even had music, some even had TV. For tickets, we paid between 40 lek and 1,000 lek. On the buses, depending on how long the journey was, the train was 150 lek, the ferry was about 10 euros. Young children under 5 or 6 travel free. I was not asked to pay for Dea at any point. Everything ran on time. There were a few delays along the way because of things like traffic and someone's child vomiting, but no delays at all, which was really great. Get there beforehand though, get there before departure time, 20, 30 minutes before to make sure you get a seat. Bring snacks, bring water, go to the toilet before you go. On the longer journeys, they did let us stop. Alis me theksi dhe me shpejtësinë saj britanike ka përshkruar në këtë video për gjithë ata ndjekësit e saj të huaj se si ka qenë eksperjenca e saj duke përdorur fillimisht një udhëtim nga me autobus nga Tirana në Tropoj, më pas ka treguar Durrës Elbasan që e ka bërë me tren dhe më pas ka treguar dhe eksperiencën e saj brenda përbrenda Tropojes. Alis, ti ke treguar dhe çmimet, ke thënë që kanë qenë shumë të lira, por ke thënë që vonesat kanë qenë deri diku të shumta për shkak se ndalonte edhe autobusi sepse donte të villte një fëmijë apo jo në videon tënde. Po, ku është një eksperiencë, është një total është 600 kilometra, po, në total. Okay. Sepse nga Tirana, Tropoja, nga Gjakova në Kosovë, edhe nga Shkodra, duke në Tirana edhe prapë në Durrësi. Është 600 km në total. 600 km. Po, nuk është të vështirë. Unë mendon edhe me makina, në rrugë është shumë të gjatë, si rrugë, do shumë kohë, po për kam të ditë, unë kalon të gjitë, edhe rrini natën në Shkodrë, në Tropoja. Sa orë të ka shkuar, Alis, sa orë të ka shkuar udhëtimi, sa orë ka shkuar udhëtimi nga Tirana deri në Tropoj? 4 orë dhe 4 ore gjysë, po ka gjysë o stop për kafe dhe toalet, dhe më tënë, drejt 4 orë. 4 orë, po këthimi që ti ke ndjekur, ke marrë trenin, ke marrë autobuzin, këthimi, bashk me anien, me ti thua ferin, pra me anien e cila të qonë nga një qytet në qytet tjetër. Oke, nga Tropoja, tregëtimi është 2 orë e 20 minuta. Dhe nga Vajdeas në Shkodrë 2 orë, sepse rrugën nga Vajdeas në Shkodrë është jo shumë mirë, edhe Shkodrë Tiranë 2 orë, mendon me makina është 2 orë, edhe Tiranë Durrësi 20 minuta. Pra 6 diku 20 minuta. Sepse tren lëviz shumë gëdatë. Shumë vash. Pra, të ka shkuar shumë. Dakord, po këthimi ama të ka shkuar më shumë se sa të shkosh atje. Këthimi, pra kur je këthyër në Tiran, të gjithë këtë jo rrugat të ka shkuar diku të 7 orë, apo jo? Po, më shumë, po, është, sepse unë
ik në në Shkodrë edhe rrin në natën sepse do të pak në Shkodrë. Qartë. Po. Edhe në Durrësi do rri pak po në Durrësi sepse do lëviz në Durrësi. Në momentun do ikim direkt në Tiranë nga Vajdes pa autobus direkt. Po unë pikë rrugë tjetër sepse do marr tren, sepse jam shumë interesuar për tren. Dhe si të duk? Sepse kishe pirë dhe kafe turke në tren. Nuk e di se çfarë lloj shërbimi ishte ky. Kush ta bëri kafen turke te treni? Po, sepse para për treni, makines, treni është pak kurios për mua. Se një persone huaj edhe një vajzë të vogle do të marrë treni. Edhe unë të gjonë e telefon. Një vajzë e huaj edhe një vajzë të vogle do të marrë treni. Nuk e di, është pak të konfuz. Edhe hajdu me mua edhe sepse unë kam një vendi mua e buku për ju dhe vajzë në treni. I kënë kabin VIP. është një kabin tjetër për krijeta trenit edhe personë me biletit për dje në Shqipë. Edhe është pak ku i buku nga the rest of the train. Nga pisa tjetër e trenit. Krijeta trenit është një grua, është grua edhe personë me tren për 38 vjetë. Ajo gruaja? Po, është grua. Jo martua, nuk ka femi, punon me tren, 38 vjetë, edhe tha, do një kafe? O, pa tjetë, do për një kafe për mua, ka rushin, do rushin, po, po, edhe rri bashkë për rrugë edhe flasin për historinë trenit. Super, super aventurë. Po, edhe dhe e shumë lukëtë, sepse një moment trenit... Po, muzikë kishte...